Kishte premtuar surpriza, por vllaznia e futbollit të femrave nuk ja doli të marrë një rezultat pozitiv në ndeshjen e parë të fazës së grupeve të Ligës së Kampionëve të Europës. Natyrisht, përballë një kundërshtari të tillë si Real Madrid, ku diferencat janë shumë të mëdha në të gjitha aspektet, humbja e ndeshjes nuk është se edhe nuk pritej. Por ajo që ka rëndësi dhe që në fakt u komentua nga ana e specialistëve të futbollit është paraqitja dinjitoze e vllaznisë në këtë ndeshje. Me të njëjtin mendim ishte edhe tifozëria shumë shkodrane që kishte mbushur dy tribunat e Loro Boriçit, cila nuk ja kurseu duart rokitjet për para, gjatë ndeshjes dhe në mbyllit të saj. Për të theksuar ishte mbyllja pjesës së parë me rezultatin 0-0, duke lënë gjithçka të hapur për pjesën e dytë. Por, përvoja dhe kualitetet në formacionin e Realit bën të vetën, kur edhe për mungesë vigjilence të mbrojtjes kuqe blu shënojnë golin e parë në minutën e 54-të, me autore Gonzales. Më pas vllaznia nisi të reagojë më shumë në veprime sulmuese duke synuar golin e barazimit, por një penallti disi e dyshimt e dhënë nga arbitra portugeze Katarina Campos në minutën e 76 e çon avantazhin madriden në 0-2. Edhe pse ka përpjekje në të dy portat respektive, minutat e mbetura nuk prodhojnë më gola, duke lënë në fuqi rezultatin 0-2 në favor të Real Madrid. Pas ndeshjes, në konferencën e shtypit, trajneri Nikolin Leka dhe sulmuesja Megi Doçi flasin për emocionet e kësaj përballje të parë në këto nivele kaq të lartë të Ligës së Kampionëve të Europës. Duke ditur diferencat e dy ekipeve, ne ishim të ndërgjeshëm se kundër kuj luajmë, është Reali futboll. Ekip futbol elitar, që bën futbol elitar në Europë dhe di ishim atë punë. U mundu me najtë mërëtje, me dalë me kundërshtim, me 15 minutët e para dhe vajzat kishin emocionet e veta, se të lush kundër se fanele nuk është kajtë e letë. Por me kalimin e minutave, fillu me mundu me shërgu pak topin, dolë me dhe në kundërshtim, një rast edhe mund të qenoshim një kros i Megit që Tara pa të rëson në fut me kokë aty, që nuk e kapi, por gjithsesi për për thëmë, duke ditë, diferencët e dy ekipeve, them që kena bërë një lojtë pëlqyeshme. Vajzat i përgëzoi për detyrat që i kryen në maksimum, me 2-3 gabimet e vogla, kur ka diferenca me dy ekipeve, kjo është diferenca me dy ekipeve, kur 2-3 aksione, u qa në rojtë e nuk u morën vërë 200 në rojtë e tonë, allo shënu goli. Por them ne jash, për ne është hera parë që i losim këtë kompeticion në 16 dhe më mërmëja që në gjdo neshi në do të fitojnë përvojnë e duhur. Për dhe sa kallan e lbite nuk mund të kundështosh, s'ke që kundështon. Ashte mund t'kin kënë nështë në kontakt i vogël, por gjithsesi kur jepet skip se kundështon këtë. Ishte në njëshe mirë ekipit, lutëm mirë taktikisht. Pjesën e parë ekipi bëni një pjesë mjaft mirë, një loj mjaft mirë. U desh që ato 2-3 raste që kryu mu desh bëni më tepër, por pesoj që në vazhdimësi të shikojmë ato raste që kishëm dhe të rregullojmë. Për gjitha shoqet e ekipit është një trampolinë, vetëm për mua, të gjitha ndjejnë veten për të dhënë më tepër se maksimumin. Ndërkohë në prononcimin e tij, trajneri i Realit Alberto Toril shprehet i kënaqur për fitoren, por nuk nguron të flasë me konsiderata për vllaznin. Vllaznia bën një lojë shumë të mirë. Na bani të vështirë lojën, sidomos në pjesën e parë, por pastaj në pjesën e dytë me lojën e linjës dhe të paslimeve arritëm me golin e parë dhe pastaj dytën. Kam premisa në qoftë se do të vazhdojnë kështu, kam premisa të mira. I përgëzoj dhe por gjithashtu ne bëm një lojë shumë të mirë dhe jam i lumtur me 3 pikë që kena marrë. Jam shumë mirë si në hotel, publiku, ambienti në përgjithësi shumë i mirë. Publiku e kam shtetë shumë mirë skuadrën e vetë, përderisa e kam dhënë penalti ko kanë. Unë isha largë, nuk mund të shikoj. Paraqitja pozitive e vllaznisë, nëse mund ta quajmë kështu, në ndeshjen e parë, jep shpresë dhe garanci që skuadra kuqe blu të jetë konkuruese dinjitoze grupit A të fazës së grupeve, ku krahas Real Madrid do të përballet edhe me Chelsea-n dhe Paris Saint-Germain-in.